I kanë zbritur ndihmën ekonomike nga 40.000 lekë të vjetra në 10.000 lekë dhe nuk japin një shpjegim për këtë veprim. Një gjë e tillë i ka ndodhur Tom Gjurashaj në fshatin Grudere të njësisë administrative Rrethina, Shkodër. Ai kërkon ndihmë nga shteti pasi ka dhe djalin e sëmur. Më kanë hjek ndihmën ekonomike, kam pas 40, kam shku 20, prej 20 kam shku 10.000 lekë. Tash unë pse më kanë hjek, nuk dihet për këtë punë, nuk di gjë për Zotin. Vetëm i kërkoj Elirams, shtetit, i kërkoj aman ndorë ti, të mashtoj një fjenimin ekonomike, se jam gusht, se kam djalin e smur, e kam me ilaqe, e din se kam pas me ilaqe. Gjurasha i shton se ka nevoj për këtë ndim pasi është i papun, bashkë me antarët e tjerë të familjes. Unë kam nevoj, dvej ndorë në zemër, si kryministri, si bashkia, si... Të tonë, si me thonë, me ndore në zemër, ma mirë, mi hekon 10.000 lekëshin, sa me zjerë kojnë me mëllon 10.000 lekën mujë, si nuk jam i zoti për krytë mive, me jetua me 10.000 lekën, vetëm ka herë punoj me grua, punoj me ditë, rrim 6 mujë pa punë, djanin e kam pa punë, tjetër e kam në shkollë, unë zdi për 4 vetë për zotën, unë zdi si mi dhanë ultimatumet të me tikë me një kesë me të lujdo në bardalë, ja ku pëdonë. Familia Gjurashaj përbëhet nga 4 antarë, të gjithë të papun dhe në kushte mjaftë të vështira ekonomike, prandaj krye familjari ka një apel për qeverin edhe bashkin që t'i japi një ndim.